Unë i kom 10 vajza, e kom një djal, 10 fëmijë e kom djal, edhe mas djalit 11 fëmijë e kom 5 vajzë, pra bon 10 vajza, edhe një djal. Të vajza tu rrit, edhe gjatë ditës, ose gjatë prezencës e kom shpi, e kanë lujtë rolin e djalit. Janë bërë djemë. Kose ku janë shku në shkollë, o desh për shku vajza. Unë pas fatin që Zoti ka dashë, ta përfundoj luftën pa asnjë problem, as plagosje që s'ko pas, por pa u nda asnjë qasë shpi luftën. Me kapelin mbi kokë që mban me krenari për rrugën që ka zgjedhur si dërvesh për ditëshmëritë e Sadri Avdylit i takojnë kryesisht bletëve që i mban që më shumë se 40 vite. Jo për përfitime, po për vetë konsumim për të mirat që ofrojnë, vendosit i mbajnë në kopshtin e ti që ndodhët në një pjesë malore të fshatit Morin në komunën e Gjakovës. 40 vjetë mirem me bletë. Nuk i mbajnë për qështë komerciale, për fitimin e tynë që ne bjenë për fitimet më dhaja në familje. Ne kemi mbajnë në shumat vogla, jënë numër të madhë, por kryesisht i mbajnë për familjen tonë, që fëmija tonë të kenë mjaltë bolshëm dhe të kenë mjaltën qilësorë. Edhe mire me këtë vepër për taj, që tash i kemi një 35 koshire, kemi pas 50, kemi pas ma shumë, po këto bletë është e njëshme, me një pakujdesi e mund është shpejt me hu bletën, ose nuk i ko me rujtë aja në shanë dhe i, këdhe kështo, është pak një vepër më të rejë, pak e që do një regullë, do një standartë. Po, nuk o kjo vetëm si do një standartë, po kjo ka edhe standartë, po nënë me një standartë veçantë mërëna, dhe më thonë, edhe kjo janë standartë jashtë, po edhe mërëna. Pas tyre, 62 vjeçari tregon se në tokën e tij ka edhe lloje të shumta të pemëve perimeve që vazhdimisht i mbjell, duke mos lënë anash edhe marrjen me blegtori. Jetojmë me lup, jetojmë me bletë, kemi pula, shpenstari, po me kapak, po për nevojat, mi përmbush nevojat e familjes që. Në e kemi pak pëmishte këto që ka janë speca, kastaveca, këto, po dhe pem, përshën i bashin me pem, me mulla, me gjonët, dhe më thoni, kemi tonët, i kemi në natyrë këto, kemi edhe arjen që kushton ma shumë me mashtrajet se gjithë shkafi, arjen i peshenit sa ndotën në për qytetë është në Kosovë edhe vendëve tjera, arjen është ndotën, këto kemi paka shumë një filtrim se natyra filtrën edhe kemi besoj se do të ndikon shëndetin të uën edhe arjen, edhe klima, edhe ujtë është të mirë edhe gjitha, unë e besoj që javlen me konë katon, javlen, por ka katoni, ka sakivicat e veta, me se më thajat e në qysha një dit e ju tja këto, a një dit plët mundime. Edhe shtres edhe mundime, sepse këto nuk bohon vetë, pa ju nejtë kujdes, pa bu kujdes. Gjithë këto, jeta ja imponoj si një krye familjar, i një mbëdhjet fëmijeve duku munduar të japë kujdesin që se cili kërkan. One i kom 10 vajza, e kom një djallë, 10 fëmijë e kom djallë, edhe mas djallit 11 fëmijë e kom 5 vajzë, pra bon 10 vajza, edhe një djallë. Në aspektin të fëmija, në prindje e ka detyra obligime i mbajtë edhe mi eduku, por ka njëherë shërshërë ka fëmi që nuk mundet me marë edukatën e mi e të prindje, shpesherë unë jëmë i këzushëm edhe njëmë kërnarë, që unë i kom me vajzat të mëdhajën me fakultet, plus i kom tri vajza, i kom policie, i kom policit Kosovës, një e kom FSK, në trup din forcët e armaturës në atë Kosovës, është me njësitin e dronave këtu në Gjakovë, edhe kja vele, kja vajza që është në FSK, kja më ka lidhë vitin 1999, kërën përmirën e 99-tës, kërën jëmë kanë nushtëri, atje në Koshare, nushtëri, me është në shlimtarë, në luftë, kërën në luftës, kërë kam shku një qëtunë që kam shku me pa familjë, kam pa në bërëmësurë, e kam gjithë këtë vajzë në djepë, ka prakunin, e kam vetë, kam thonë, e, kja vajzë në ka ledhë, me jetë gjatë, Po ja, që shërët puna, ja lindin luft dhe po përgaditit për luftën. Ishala, kur zëtë ketë luft Kosova, po ajo për përgaditit për mision të Kosovës për luft ku do që tjetë. A i thotë se bujqësia ishte vetë një zgjidhje për mbajtjen e familjes për kundër që është invalid, një përkrahje të madhe pranon se kishte vajzat e ti. Pej bëjqësi, ti veni, bëjqësi pa kushtë, bëjqësi ka qenë shumë e fështirë.
është e vështirë se Odesht me ecë me program. Po, nuk e njeke programin, ka mujtë me dështu dhe ka mujtë me ka një lipstar, një njëri që do të dëtë në rrugë, lyjë për mi rritëmin. Pra, me program jem kanë shumë me program, me kujdes të veçanë, të mos anashkaluës, sepse është fështije me bëjësi, jam i vetë mi kra punë, dhe gjatë punë kom pas fatkesi dorën, kom duhet po e dorën, kom të lindune, fatkesi të lindune, edhe dash edhe pak të themi invalid, po invalid luftë, si jam po invalid punë. Veçen se këto, unë e marrë një pension veteranit, për edini që është një që pequjmë pension njim socialit të veteranit, edhe me ata, vetëm ata borim që kom nga shtetje kom ata, kose tjerët e kom vetëm me punë bëqësore, me jetesën që kërësirë, po më kanë një mu vajzat. Ashtë një karakteristik që du të me thonë se vajzat tu rritë edhe gjatë ditës, ose gjatë prezencë e konë shpi, e kanë lujtë rolin e djallit. Janë bëtë djemë. Kërse kërë janë shku në shkollë, o deshë për shku vajza. Pse, qështë e thëmë, qështë kanë mujtë to? Po, o deshë me përnu në fushë, në nara, me nga ku traktorinë, në malë drunë, me nga ku e, me përnu në sana, me përnu në kalamaqe, me përnu në gjithë të qështë, së kërë djenë, me përnu bashkë me muë, edhe të ilonë ato veprime anash, për shumën që jashtë është gjenisë femënore, punë është rronë, atë gjona tjera, po në ka deshë edhe onë me i pranu, me menu se i kom djemë, po edhe ato me lujtë rolin e djallit dhe me marë më mëllon ka, që ato të shkollohen, e që ato sot bonë zohet i veta, e të kryojnë familje, edhe jënë badhe, gjështë ashtë fakt dy vajgjat e martunin, një kom një mbesa dhe një njep, edhe gjështë jënë bonë, falim njërë zotit, edhe nuk është kemi vujtë, po është mirë, edhe me zvujtis ka knjasije, ka gjitha jo. Në asnjë moment, Sadria nuk mundua të dorëzohet për kundër vendit në të cilin jetojnë. E mundim për një jeta shumë, e vështirë. Vera është pak ma e mirë, po dimni është shumë i vështirë. Dimni të s'ma pas në kukush borën, bje bora shumë. E më duhet vetë me mjetet mija, vetë anake, me shku me muqu në atën, se në mëngjes herë duhet me shku vajza në shkollë, ose duhet me shku në punë, duhet muqu në atën, e me shku me i hek borë, me pastur rrugën, e pati rrugën e kjeqe, pas zënune, s'kom kam i lonë borë, s'pa shërë në shkoj me traktor, po s'kom kam i e borë, se se lojnë stomet, nuk kom, e kom fështirë, me thonë drejtën jetë, anë shumë mundëshme, po, ka njëtë bënë krenorë dhe bënë pak mundi i ljumë të që për i ka përsen këto sfida, se njëri ka më rakë mu përbalë me sfidat edhe nuk e dopsojnë sfidat, po e forcojnë, e ngriqën dhe në moralë, se për mundet për i kryo të punë, pra edhe anën negative, valë anën pozitive, në bënë aktive, në mënë aktive dhe ato, po shpresojmë i shala në të ardhme në dikosh në animon komunia, zakonisht se komunia ka për detyre, ka obligime në animuë, kemi bo kërkesa, me qina kërkesa, me qina, edhe nështë një gjohë s'në ka një mu asë për kanal të itës, për me rritë bëjësin, me rritë, me majtë me njume në blokëtëris, me rritë, me këtu, nuk në ka një mu asë një gjohë, asë një infrastrukturë, asë një sanë, dhe me thonë, komunja asë një gjohë s'në ka një mu me përjashtim që për thmijit e ciklit tullt e pagun komunja, jonë i kom dy thmijin ciklit tullt edhe pra ta, e pagun utimin, edhe në komunja pagun utimin, për të dishka tjetër asë një gjohë, për zhvillim asë një gjohë. Kam jetu po bani 25 vjetë i vetëm këtu, kam jetu si familje i vetëm, e kom me ka 40 minuta, një orë, i kom kujshit tjesht që në banor, edhe në që banojnë gjithastinat e vitit, se për verë i vinë, ta fratarët e mi i vinë, kanë ndërtu disa shpija ju, po të shpija treja, e kanë orë për verë, për pushime ju në disa jashtë, ata e vinë me familje këto, po familje këto që jetën këto e banon këto nuk kemi, e me vepërmëtari po kemi, se kanë edhe tjetë bletë, kanë mekanisë që në mirën me bletë, kanë mekanisë që në sopa, ata ditën i vinë i punojnë, për promi shkone flajnë atje. Në historinë e tij fshihet edhe një periudhë e vlefshme për kushtimet të vazhdueshëm ndaj dhaut. Nina Krenar për vitet që kanë kaluar, tash jam 60 kusur vjeç, po të them vitet e rinis, ta se ku edhe pse mendja nuk më ka plak, ta e anoj ka jo, por jam shumë krenar, unë qysh në moshën kur kam qenë në shkollën e mesme, viteve 80-ta,
të Ateniten, kam qenë konvektat të Sadik Stavileci në Gjakov, dhe ma herët vlavja me kam vlavë Brahim Avdylin, a i ka 17 libra të botune, ka fakultetin filozofik, magister, është në mërgjema, a i ka dasht o deshtë mu largua viteve të dheta me kalonë në Zvicër, përshkat për përpimtarisë të tonë, sepse a i ka qenë unë johët me Isuf edhe Bardosh Gërvalën, po edhe me Smail Haradinin e Glëgjanit, babën e Nasim Haradinit, ka qenë i aktivisë e asaj kohë, i Livizës popullor për shlirimin e Kosovës, dhe na jemi kanë si grupë dhe kemi vepruë, masë në e në format vetë nakët, në dame, edhe kështu pe aty, të më kam marrë pjesë në demonstratat të nishën që kom organizu të konvitit Sadik Stavileci, bashkë me vlamë tonë, me Brahimin, pa i ko pasu ka desh me ikë përshka u dhe bësë, u desh me ikë e me dalë jashtë, pra kemi një histri për ju dhe pejtë të nishës, pasë në e ka nërë vitet e nëndhejta që është fut një jetë, jeta shumë partijake të nishë Jugoslavijë, atë sistemin atë kejesin nishë Jugoslavijë, se në kodet të aty në dhe na si Kosovë dhe pastaj aktivisht dhe kërëtari i Lidhës Demokratike të të fshatit jonë, po edhe nivel në ndjege dhe ndjege kohën ku kanë qenë atë masanaj që kanë uheqë në Gjakovë Lidhën Demokratike, Bardhull Qaushje, ma vonë dikur, a që fshejet, me rashtu, por ko marë pjesë edhe në pajtimit gjasheve me nivel komunës Gjakovës, pra jemi konë disa venda dhe këtu në Morinë kemi organizua pajtimit e gjasheve, disa nga tresaj që kanë qenë të tërshme i kemi pajtua, pra në të gjitha kohë paskohë aktivitetet, herë si në zonë se herë si student. Sadri Avdyli tregon që u detyrua të lësë studimet dhe të kthehet në vendlindje për të luftuar si komandant i shtabit në Morinë. Viteve 83-ta mbas demonstratave Gjakovës, unë regjistrova fakultetin e matematikës, unë e kom pasë drejtimin e matematikës, edhe drejtova, unë regjistrova atje në Prishtinë, por pata fatin më takoj me disa studenta që si kom njëtë ma parë konfekt, e më një rajfë qelën ishë deputet tash i Kosovës, me ato ra që ishtë në kontakt me Basim Brahim dhe me aktivista tje tase kohë Livizis, ra në Borgë dhe kështu që unë isha bashkë me ta dhe më deshme në shu fakultetin e më ardhë në Morinë, si kjo Morina për mu ka shumë rëndësi se o konë bëroj, gjithmonë ka qenë bëroj për mu që mos bërgosëm të jam i lirë, edhe pastaj më ka deshme në shu fakultetin, mas në një nërë zhvillime tjera historike, ajo kohë që treshja e famshme që ka qenë Ramon Morina në atë kohë, prapë jëmë regjistur në qatë vetë jëmë regjistur prapë në shkollë nëllë matematikën, është arë këtë problemi dhe prapë kom u dhesh grevat e studentve në shkollën e lartë Bram Curi që u i këtë herë në Gjakovë, prapë e aty dhe deshtë prapë me në shkullat dhe edhe aty më ashtu mëra pandeme Lidhën Demokratike, po pastaj pej Lidhës Demokratike me kalu në shtrinë që lemë të atë Kosovës, e kështë më radhë në masajnë pas përfundimit në TMK, po edhe pej TMK-s unë largova dhe kështë masajnë kalova dhe veshë uniformin e dërvishit, rrugës që kisha rrugës përpitnore dhe tani përjetoj si dërvishë. Një fotografi me dëshmorët të rënë në Morinë e mbanë me shumë krenari, sepse është dhimbja më e madhe që a i mbanë nga lufta e fundit. Ka kujtimi, lufta nuk ka, pak ka gjona si së janë të fështira, se vetë pozita e jonë si ushtri shlemtarë në tonë Kosovën, ka qenë pozita e fështira dhe jo e barabartë me forcën në armikut e Serbish, me një ushtri që ka qenë e motorizume, e standartët të larta, kurse na jemi kanë ushtarë me krahë, me pushë krahi, ka qenë jo në momente shumë fështira, po ndër momentet që të thomi që kanë qenë ma prekse dhe që nuk jara kurë dhe që bashkjetoj ma të qaste, është rami e dëshmurë këtu, dëshmurë që përshin i këtu në muri, e këta dëshmurët kanë qenë, rami atyne ka qenë momenti e ma idhim shumë për mu, edhe ka qenë mështia dhe i përbalushëm, sepse lufta prapë vazhdojnëte, e ne ishim prapë përcaktun për luftën, për lirinë, dhe po ishte pak, ishte një vështërsi shumë e madhe me këthy moralin, me këthy vendosmërin, me këthy
adhime me këthin uretje ndaj atyne, me shtu uretje ndaj atyne që na sa ma shumë të nxjerrim hak, sa ma shumë të bëjmë për që të pakten të nxjerr hak në forcat e kemi fjallin të uretja në forcat armatosat të Jugoslave, jo të njerëzit të popullësia, ose si kam, po të forcat cilët ishin ardhë që na kanë okupu dijet, ajo është momenti më i vështirë kom kanë atë dëshmort. Atë po vështirësi kemi pas këtë lutën, ushimet ka qenë vështirësi, bajtja e armatimit kom ka qenë vështirësi. E tashi çdo betejë jemi kon pa të barabartë, të zhvillu shumë betejë, Morina ka bën një luftë, nuk ka një betejë, po ka bën një luftë tonë, sepse këtu ka qenë brezi kufitar. Edhe është rrujt brezin kufitar që më mshel Livizjet edhe më Serbia për Bremenat bëtë luft sa dojnë. Po kërë jo bonë në skajt dhe me thonë thehet a i via kufinit, së kërë si e bonë masë ndaj në koshore, në 99, që kemë që unë jem pjesarë dhe një luftën koshore, jam komandu si mërtajem 106 mm në koshore, edhe atje kam një kënëri edhe një jetë lavdishme për mu të bëshme, jo veç për mu, po dhe si trashëgimi edhe për familjen, është një lavdat, një merit e madhe, që ka mujt me i përbalu dhe kom pas fatin, që Zotë ka dashë ta përfundoj luftën pa asë një problem, asë plagos që s'ko pas, por pa unda asë një qasë për luftën. Por kujton që vullneti për të mbrojtur vendin nuk e ndali në asnjë moment deri në përfundimin e luftës. O, për bëllën e vdekin ka qenë më stëmë në dënje, ka qenë shumë herë, ose më thonë me minuta, se jo vetëm ka ndryshu minuta për minutës, kemi pas kejtë, jo vetëm unë si person, si individ, po bashkë me bashkë luftarët e mi, po në asnjë nuk e kemi nuk vdekin. Tani kërë kujtoj veprimet që kemi ndërmarë na dhe gjanat që kemi ndërmarë, një ushtri që është me standarte matë noja, se standarte matë noja ka ushtri Amerikani, nuk e bani veprim të aji qëfar kemi bo na, sepse ata i analizojnë gjitha veprimet, kanë shkatut me ndërmarë, kurse nësë kemi pas asë maska për kundar helmit, dhe me thonë më mbrojt maska kundar helmit, s'kemi pas lëpata, dhe me thonë që është një vegjel që du të beborovin, pra s'kemi pas, tonë s'kemi pas thika, dhe me thonë thika që nëvojit e në gjatë lukte, dhe me thonë lemat, armët e kur ata kanë pas altilerije, kanë gjujt e aviacioni, helikopteri ka artu, në ka sulmu me helikoptera, me i tjera, pra nësë që kemi pas gjanat elementare, më stomë se s'kemi pas akpuca, e kemi dëshmojnë e mërë Muhammed Bëtyqin, që është i në Shvejtë Suarej, që ka raktu në mërin në luft, o kanë me patikat bardha në luft, me patikat arpejtë pej Gjermënie, e kanë patikat bardha, po paramendojë që sa e mi konë në përshamull, cilit në veli mi konë, po kjo nuk e zve luftën tërë. Kjo rritë krenerin tërë dhe rritë edhe rrit të guximin, rrit të rëmërin, rrit heroizmin të urnë, se du të me pas një motiv të madhë. Një motiv të madhë për me dalë në të kushtë, për me dhonë shpirtin, për me motivikacion me madhë s'ka pas ma i lartë se të na, se s'kem pas lirin, a ka më ngu liria. Këtë na kemi bon këta, jo vetëm unë, po dhe bashkëluftarët e mi se ka pas shumë djemë të fortu, e kemi bon, edhe në koshare e kemi bon, se motivin e kemi pas motivin, na ka mundgu liria, e kemi bon për liri, për njerëzit tonë, për tokën tonë. Tani në rrugën e tarikatit si dervish, a i thot se këtë drejtë me zgjodhi në moshën 18 vjeqare dhe sot po e vazhdon drejtë plëcimit të saj si gjenerata e dytë në familjen e ti. Unë në kitë rrugë kam rrën moshën 18 vjeqare, të ndeshjet dërvish rrugës, prandaj qëllimi jam atëshëm edhe tashëm është pastërtia e shpirtit dhe bashkimi me gjitha ta njështë mirë që ju kanë bashku rrugë Zotit, ata besimtarë cilët e ju kanë bashku rrugë Zotit, pra këtë misioni jo në është pastërtia shpirtit që ta pastërtojmë shpirtin edhe mendjen, edhe zemën nga veprimit dhe veqërijit e këshia që mund t'i kje njërzimja. Një tariki që njifet në zonën tonë, në zonën e Gjakos, që është e prapë një shumë, është tarikati Sadi, e jam dërvesh i te që dërveshukës përnashecit, pej përnashecit, prajme Sadi, lishmërija jonë është pej Babsram,
e babës donë, masë në nejë tesë shëjmë i një që është në Gjakovë. Pra, jemi pjellë e tyne. Kërë thamë pjellë, jemi degzim, nuk e ka kuptimin e asaj naturale, po jemi degzim i tesë shëjminit të baba donë, baba ramë, dërveshuka dhe tashonë këto. Historia e jetës së tij mund të kuptohet se është një përkushtim i palëkundur si për familjen, ashtu edhe për vendin.